ditën e dytë të kongresit të partisë. Kryetari i PD-s Lulzim Basha nga kongresi i CDU-s në Leipzig deklaroi se plani me 9 pika i Bundestagu gjerman është udhërrëfyesi për të nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Kryeopozitari Basha u shpreh në fokus të takimeve me zyrtarë të CDU-s dhe jo vetëm, ka qenë integrimi i vendit në BE dhe çelja e negociatave. Dje kam pasur rastin të bisedojnë nga afër me zyrtarë të CDU-s. Sot pres të takohem me ministren e mbrojtjes, ku në fokus të bisedave ka për të qenë çështja e integrimit të BE-s dhe hapja e negociatave. Plani me 9 pika është udhërrëfyes për nxjerrjen e Shqipërisë nga kriza, pohoi lideri demokrat. Në një lidhje live në rrjetet sociale, Basha tha se ai do të kthehet nga Leipzigu me zemrën dhe duart plot përsa i takon zgjidhjes së krizës. Jam shumë optimist dhe nga Leipzigu do të kthehem me planin për ta futur Shqipërinë në rrugën e zhvillimit, të shprehur Basha. Mes të tjerësh ai ndau dhe një lajm të mirë me ndjekësit në Facebook dhe sqaroi se bëhet fjalë për faktin që dje dhe sot ka qenë në fokus plani ekonomik i PD-s. Ai është hartuar me ndihmën e ekspertëve të Kristian Demokratëve Gjerman. Ne vazhdojmë bashkëpunimin me ta përsa i takon dhe investimeve gjermane në vendin tonë, ka thënë Basha.